Se shava ta Dhe kisha dëgjuan sharë. 700 veta në live, e freskope pastaj me stil. Është djali i mirë, është djali i vuajtur, i kanë rënë qafe, kanë arrestuar për vrasje kot. Valla, nuk e shajta dhe Është djalë nga Kuksi, rëp. Por tjetë edhe nga doj, po s'kam se ta shaj. Po pse e të bëj shave gjë. kot? Nuk të bëri Nuk e gjë, po shaj, rinte, po diskutonim jetën. Qa ka çuni? Vetëm një sekond Qa e ka? shave, pastaj Ku ndrove. je, ku je? Dil lirë te rruga jashtë. Të dalë unë të rruga jashtë. Dil te jashtë. Shko një firë tani në këto orar me live Do hapur. të kapi bando. Shko me live hapur tani. Bando, bando. Thuj të vinë ata të fjerit këtu. Ore shko në firë tani me Ore live të hapur. vinë ata të fjerit, se karja mund të shkoj Për deri në zotin Fier. Kozak të nisu 20 luana, të presin gomart e fjerit, të respektojnë tërë natën. Rëp të unë shkoj në Fier, shkoj te mo gangsterët Po e pse Fierit. s'vizitove Klevion të burgu? Qa pati që s'vajten firë? Pse po që nuk shkoj prej tyje? Po pse s'vajten firë? Qa pati? Punët e mia, arsyet e mia. Qa janë arsyet e tua në firë? Arsyet e mia. Kujto se Çfarë? kam frikë për tyje, Po kar. ti je me kartelat, po fua. I këm marr kar. Të fus karin Nuk gojt. të shaj unë Kozak, dëgjoj, më keni Je më vari keni kar, nxjerrë s'më ke jashtë veten shajt, TikTok, më ke shajt, më ke shajt. S'ke çam shama. Kozak, nuk të shaj unë, më nxori jashtë veten TikTok. Të Ja, bash ja, më shajte famë, mu, unë nuk të kisha gatuar mu. respektova. Ja, ja, nuk më respektove ti, unë e lash mua betin me ty edhe Biles më edhe shave nga zozakët e mi familja. që erve nga lagjet e mia më treguan si i freskoje, si i fërkoje. Shumë gjëra më kanë treguar për ty kur deshe. Mhm. Më treguan zozakët e mi se janë nga lagjet e mia kur ervën Po, të punë. ju qifsha harap thuj zozakëve tuaj. Po ti po e mbaje me pije, po i freskoje. Po, po. Po pse s'vajten firë, Kozak? Qa ke me Se nuk firë? shkove ta kapësh atë Gucci, atë çka ka ai? Qi Firen, Firen. Mu në Barcelon vajta i postova I video, rrujte ishte live kari. me 5 veta e firë. Shkove dhe qa bëni i rrujte kari. Shiko, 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 po pi një viz Kozaku, po merr konfidencë, nesër do fojmë falu devo. Ku je, ku je? Gabime Kozak, rëp. Kur është koha me të fol, po të flas, rëp, me Po pse më eksperiencë shajte, të bro? jetës. Pse më shajte? Kozak, një grusht nuk e hedh në jetën tënde. Shave shokun tënd, Fabio, të mori u kape peng nga sa shokët e tjerë që shave. E pesha të bën ty ata shokët e tu, si të birun pluma. Kush fa që ishin shokët e mi? Ti je vespiun, rëp. Përmende emrin, përmende emrin Diablo, duhet mirja unë Jo, shefin e të përmenda policisë, emrin po, Diablo. vlla, nuk ishte Diablo. Dhe di unë fare, a ka qenë Diablo, s'ma amenat ka qenë Diablo. Spionove Alex Vishen të dokumentari anglez për shtëpi bari, rëp. Pa, pa. Mendove se do fitojë ndonjë gjë nga anglez. Pa, pa. Ku je ti kokra spionit? Oh, me rëp, shtëpi, shumë i Do lumtur. fame, ke ngel me 300 veta live, ha? O vlla, I'm good. Qa Unë vllai flas kari, anglisht, mbaj 1000 veta anglisht. Provo një herë më thuaj diçka. Vetëm një Dil. gjë dua ti. Oj, po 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 po. po. Pse s'vajte në Fier? Qa ke nga Fier? Unë shkojmë Fier, më rrun karin ti, Po, edhe në edhe i një gjë burr tjetër me. mora vesh nga Fire, për Fire in Fire. Më thanë çunat e burgu Fierit, Fire Fire e goditën me vërtet katër veta, po e di si po gjuhen të mbrapsh Fire Fire vlla, është i gatshëm me stërvitje. Alkool nuk pi, gjë nuk konsumon. Di ç'a të bën ty me tek grusht vlla? Po vllai sa keq më vjen për ty, ke probleme ti. Ore pse nuk veten Fier vlla? Qa ke Po nga mirë, Fier? kote kote të bëj pyetje. A e di që i ke lëshu pllomat e shoku a jo? Vit, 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 yes, Kozak. E pash te varri babit kur vizitova varrin e babit komentin që bëre. Vit, vit, vit. Ke qef me sha njerëz që ndrojnë jetë, Kozak, po në Fier pse s'del një xhiro? Hajde në Green Coaster. Ore, pse nuk vajten Fier te shoku? Nesër shkojmë Fier. Pse s'vajten Fier te shoku, Kozak? Zvajte për arsyet e mia. Për çfarë arsye? Hajde po e drev një me ty. Ti dëgjojmë arsye. Po vajt, zvajta prej te, dhe më rruje karin ti. Qa ishin arsyet që nuk vajten? Po pse kush je ti me dhënur arsyet e mia? Po e ti dëgjojmë çikë ç'a pate. Ore ti kush je? Unë jam Fabiani. po. Nga plasi kari. Ore, vlla je i fortë ne. Tani, pse s'veten Fier shiko shok? Pse s'vajte deri në Fier takoje shokun? Ha? O spion, Vajt, o. vajta unë, vajta unë e takova që e ke ti më shok se unë, që unë as nuk e njoh, 2 minuta e njoh e prapë e respektova. E respektove nga frika, gangun, sepse e ti ti takova ç'a të unë bëne. gangun të burgu i Fierit, vlla. Mu në Hobor, e respektova unë që jemi njoh 2 minuta. Ti e ke pat shok 5 vjet, pse s'vajte në Fier? Ishin fishek zjarra, mama. Fishek zjarre po kërciti gjyli te koka. Ishin fishek zjarre, Ishin tre mama. Arma po kërciti mikrovali. Foni qa doni, vlla. Unë gjithmonë situatat i kam përballuar me ndonjë kundërshtim mbrapsht. E, ja qive e rafti ishin Kurse fishek ti qa zjarre, the? mama. Aman të hengsha qa? Ishin fishek zjarre, mama. Ore, dëgjoj një gjë, nuk të shaj nga, nuk të shaj nga mamaja, nga nusja. Daj, më, vetëm shajtëm, ke shajti mu. Dëgjoj një gjë, Kozak. Nuk ke takuar çuna ti se po i kalon, po u qase sa çunave, Kozak. Po prap nuk po ta them, po dëgjoj një gjë. Në ato disfakte, në ato situata, është mosh, është mama, duhet qetësohet mamaja. Edhe unë doja të qetësoja maman që mos të Po mërzitesh. pse thoj ishin fishek zjarre? Ishin fishek zjarri sepse fëmijët kanë qejf të hedhin shapska. Hedhin fishek zjarri që të qetësohesh, që mos mendonte ishte në armë. Ça është që qesharake? Po e di qa do jetë qesharake e bukur, Kozak? Kur të humbësh një vesh ti, vlla, e di sa i famshëm do bësh? Ishin fishek zjarre, mama. Kur të humbësh veshin në Kozak, e di sa të famshëm do bëjnë ty, vlla. S'ka pill, motre që më shef me Ti sy. do të është për djalin tënd për TikTok, o bor bor. Hajde, hajde, kush do më vriste, ja ku më keni. Shko pak në Fier. Hajde, vinë ata të Si do Fierit. fam, të bëjnë çunat e Fierit Po më të erdhi famshëm Greca, se më të erdhi Greca, ti gjenerovi, qa bo si gangster? Të erdhi mrenash, Greca, të Ore, erdhi lere mrenash. muhabeti midis me e Grecës. Skena që Ore, bëjnë na, Greca o çuna, lere. thirrni pa Grecën, ta fus. Ore, ti vetëm shko në. pak në Fier. Pa shkoa barbon se na ke nxjerr jashtë vetes, ore. Jemi Na, më po vje Greca, po niset prap Greca. Ku është Fieri, do se shkova prap. Ore, ti që të ke qef të bëhesh i famshëm për humor e peng se shave shokët e Ore, tu, po ti, shkele më duket pjatën se e të kanë qim mbyth ty. Një orë të shtëpisë së Zoti me fenë islamit, ore, më mirë pra. Më duket se të kanë fut karin ti që e bë kështu. Se ti je bëqe, je bajrë. Më duket se të kanë qim mbyth ti, o vllai. Jo, orë të shtëpisë pranon feja ime. Erdhi Greca. O Greca, futë i minuta vllai, të kam vllarë, taksi No, rast. iki më, për respekt. Jo, ik, ik, ti sa të përmend qirje mbyth. Do të vesh në Ikën. Fier, presin Fier. Sa të përmend qirje mbyth, ikën ti. Karin të byqa. Shkon çik Fier, shkon. Mirë, mirë, mu veshin. Po Ore, pak të në mos e lëre karin fol mbyth kështu, se po kam të them, ëndër. shkon çik Fier të jap unë një përgjigje, vetëm shko pak në Fier. O shkoj në Fier, shkoj të më gangsterët e Fierit të Nuk ja s'ka përmend pill nënë. nuse, nuk ja përmend pjesëtarët e familjes njerëz. Prandaj më fal, juve Jo, që më keni mi dëgjuar shajtë ti që pjesëtarët e mama, familjes para 3 ditësh. Juve jo, më ke sha nga motra, se Jo, më ke sha or të nga kam nëna shajtë sot. të shaj prap. Kam Bravo. shajtë të shaj prap për desë Unë më shaj unë njerëz, familjen. unë si Fabiani, nuk ja përmend njerëz të shtëpisë, nuk kam faj Pa gratë son, që po kam nuk më shajtë barbona nuk në të shaj. shtëpi. Po më shajtë kam të shajtë, më ke shajtë Jo, familjen, më më ke ke shajtë shajt rëpët. nën, më ke Po, shajt kam shajtë se më ke motër, shajtë. më ke shajt ropt, po Po. nuk kam faj gratë që Po, më përfundojnë shajtë kështu. familjen, ti shajtë edhe unë. Ti e di Kam që shajt jam familjen, psikopat. po nejse, ti vetëm shko pak në Fier. Po pse çfarë do më bërë të mash karin e? Po e vetëm shkojnë çik Fier, vëlla. Ty të vinë ata të Fierit këtu. Vetëm pse si ke në Fier, ç'a patë? Pse nuk vinë ata të Fierit këtu? Po jemi akoma me kohët e vjetra, ne sikur mbajmë gomara, vëlla, e kemi qef kajt, kuajt. Qa ke Makina qa ke kemi, qef, vëlla, ë? po kemi qef të vishim Fier, vëlla. O në Fier unë shkoj të më gangsterët e Fierit, e s'ka pill motra Ah, më vetëm thonë. ik Fier, mu tek I love Fieri ndize pak live-in. Po nëse shkoj, qa mirë? Po të vesh ti në Fier. Po. E nëne, për zotin të nis unë 10 luana tani. Nise një që të nisëm tani, nise një, me rob shtëpi Jo, ti deri. të nis unë 10 luana. O vlla, 10 luana. ma gjuj i luan tani të shkojmë Fier tani direkt. 10 luana të çoj unë në Fier. Okej, po fitova unë 5 lojë rresht, do vesh në Fier? Ore, më gjuj i luan tani të nisem për Fier. Ki kujdes rob se fierak të eve janë rrit afër Vlorës, din të nëtojnë në deti rob. Dalin te balkoni. Ore, respekte për Fierin e po. Po shkojnë çik në Fier me live hapur o kozak. Ku je aty? Le e Luanin ka parë. La Luanin ka parë. Po. Ore, ke për të kap 20.000 veta në live, ti pasi ty përmendin djalin me TikTok-e. Shkon Fier ke 20.000 veta në Mama, live. Mama, ishim fishek zjarre, No mama. problem. Vetëm shkojnë çik Fier dhe shikojnë. Dil një xhiro në Fier. Kaq. Dil vetëm pije një cigare atje në Fier. Kaq. Pse s'vajte në Fier? Mama, ishim fishek Qa zjarre. pate, qa pate, pse s'vajte në Fier, kozak? Ore, ishim fishek zjarre, më rëp shtëpia. Po, kozak, për zotin më rruashët. Po, qa pate? Qa pate ti? Pse s'vajte në Fier që ku e shokun tënd? A lozi me dënime? Me dënime, qa duash? Do thush tre herë, mama, ishim fishek zjarre, mama. Mama ishim fishek zjarri. Është një shprehje e bukur kozak, ai që qesh i fundit e. O, si do ndihesh kozak, u ke rënë shumë njerëz në qafë, ke Po gabuar. si kare. Çka kanë me Po bërë? ashtu the edhe për ata shokët e vjetër që i shave ti e të morën peng. Të morën Morën një shumë peng u të bën vjetër. nami. Nuk përmendu, nuk kanë faj vajzat e gratë vlla që kanë humbur e kanë rënë viktime. Nuk kanë faj gratë vlla. Barboni direkt, ja ku e kemi. Yeah, U man. je Gucci, ala psikopat. Aj, nice, ene. Pas Mama, nuk vajte te Fieri ta ishim fishek shikojmë. zjarre, mama. Pse s'vajte te Fieri ta shikojmë? Bro? Qa pate që s'vajte në Fieri, kozak? Ba fuj. O ku sha ke kalu ti o shoku që e bë qështur? Qa kam kaluar unë, rëp? Kam kaluar një jetë tërë me vetëm. As ka në kar bythës. Gucci shkret. Ti qesh buçja. Ti pas ke qenë buçe me rëp shpi. Disi do të kërcasi nga barku rëp. Mama, ishim fishek zjarre, mama. Ore, vetëm shkojnë çik në Fier, vetëm rri dil pak në Fier. Si tallën karin me ty më Gucci, dhanë orë falco. Ore, vetëm rri Fier. Ti vetëm shkojnë një xhiro në Fier, kaq. E di për çfarë më vjen me qesh me ty. Më vjen me qesh kur E di për çfarë më vjen me qesh me ty. Më vjen me Ore, qesh shumë gjëra me kur qesh, shkove ty, me kozak. shit orën. Ty të vinë shumë gjëra me qesh, po ti vetëm shko pak në Fier. Pse s'qasesh në Çohet Fier? kari. Këtë duhet diu nga tëra qytetet e Shqipërisë, ç'ne në Fier nuk shkel ti. Si i hap syt sa përmendet Fieri o kozak? Kaq të merre ke një qytet vogël. Shi, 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 se zë rahat vendi ku përmendet Fieri. o. Mama. Shikoj për 2 minuta njerëz ka për të hequr trikon, se di a është vap apo ftohtë. Mama, ishim fishek zjarre, mama. Gojës i japim të tërën e kozak. Si më dha i the mamit jam fishek zjarre, mos janë shira këta. Ishim Ore, fishek zjarre. bravo Fabios, bravo, bravo. Shavi provovit shante shokët e vjetër që hangri buk me ata, e morën peng i van fam. Po ty më dha që të futën Nuk më pluma. futi asnjë njeri mua, unë futa këtu për mërzitjen time. Tani ti shkon Fier të bëjmë ne me 20 minuta në live. Mos u tremba kozak, vetëm ik në Fier, qa frike ke nga Ke Fieri? njeri ti e burti e rob vari karin. Ore. Ore, okej, shkon Fier, më nxjerr mua VK. Ore për ty dali pa brekër. Po e me brek, vetëm shkon Fier. Ore shkojmë Fier dhe ja bëj mama, fishek zjarre. Please, me live hapur rrim Fier. Po mirë, në qoftë se shkoj të hënën Fier, çfarë do më japësh? Ore tani O që Emz, respekte, myte këtë lojë, o Emz. tani që je shko pak në Fier. Thuj të vinte Green Costi. Ore vetëm duhet di një gjë. Qa ke nga Fieri vlla, pse s'vete? Ore fierakët i rujt zoti familjen tën Fierin. Po pse ke kaq shumë frikë nga Fieri? Ore s'kam frikë nga askush, o Pse shok. s'vajte taku e shokun tënd? Kam qenë me shokun tim, 24 orë me të kam qenë. Ku ke qenë? E takova unë shokun tënd brenda te Për burgu. çfarë koncerti bëni ai? E rriti shikarin Po këtu te në TikTok. koncerti pse si vajte? ro? Po nejse lëre koncertin, po pse Nuk s'vajte? vajta se kisha çunin në spital. Po më Fier. Në Fier nuk vajta për arsye të mia. Çfarë arsye? Po ku ja te karit, gangos për njeri më burra, seriozisht e ke. Shkoja te gangon, më rrunin karin më të mirë aty, pse ata që do takoja unë aty që ishin me gang. Qa pate nga Fieri e vëlla? Ora në Fier unë shkoj, kam 1 milion herë, kaloj në Fier për Çdo javë kalojmë Fier. Ore të kalosh edhe Fire e bëri njëjtin gjest, erdhi te tabela aty afër urës Brostarit edhe fa jam Fier. Po pra, pse s'merresh me Fire? Fire i vajta, dëgjoj një gjë, Fire katër veta provon ta ulën, po prap si prap gjuajti. Atë erdhi Greca mrena në shtëpi po. Okej, man, skemat e tua me Grecën, o policia, policia. Po, atë erdhi Greca mrena në shtëpi. Çai Ai bën vajta erdhi Grecës unë 5 minuta mbas kur ishte te byreku, më vave byreku se di Grecës e një vaure. Po. Qa? Je barbon djalë kozak, 3000 veta të njoh, tërë Shqipëria të njeh si barbon, je VK rëp të shtëpisë. Ore, unë Je VK jam, po fundos, ty të kanë fut karin në bythë bish, a e di? Ore je fundos A e kozak. di që të kanë qenë në bythë, pra ne je rrët karizë. Unë besoj se një njeri që e përmend këto gjëra për një njeri tjetër, i ka ndodh vet edhe ka qef t'i reflektojë me pasqyrë të tjetër. Unë kam i parandjenjë që ty të kanë qenë në bythë, shok. Unë kam një parandjerje që ta kam bërë ty kur ke qenë i mallosur, ke qenë në mau, edhe ta kam bërë se njifër si barbon, se një njeri që vë beve djalin e vet për Unë TikTok, mendoj që të kanë fut karin ty, shoku. një njeri që vë beve djalin e vet për TikTok, unë besoj se të ka ndodhur ty kjo gjë. Se ti Vete pasi krujtë bythën me mos pata Ti gacmu, vjen s'pata live shamo, vetëm me thash, bajlojra. thash një minut, mos më shaj, mos më ofendo kush. Ore trashe zërin sa duash ti vetëm Vetëm qa shajte, ke. bish, vetëm shajte nga familja. O kozak, je barbon. Je barbon kozak. Më mirë haje tani që ta kesh të lehtë se sa më vonë. Mama, ishin fishek zjarre, mama. Një vit, dy vjet, 6 muaj, 3 muaj, një ditë, s'dihet. re. Je, rri ashtu pozicioni forti, ke bërë prova, ke bërë gangu, Mama, qesh, pusqesh. ishin fishek zjarre, mama. Jo, dhe shi, se ke lënë fort, ata ishin fishek zjarre, ja ke qira. O çuna, kemi ndonjë djalë të mirë aty afër. Bëj një foto. re. Karë, Vallai këtej ku jam. re. do vinë njerëzit për ty. re. A do të dalë në rrugë tani? Dilër. Thuj 3 herë, mama, ishin Merë fishek taksin, zjarre. shko pak te Fieri. Thuj ishin fishek zjarre 3 herë. Ore, ti them unë live aty, vetëm dil bëj një foto se kam një njeri që është aq fan si jote, vëlla, vetëm do një foto. Ku Problemi është? është në Fier. Thuj të Fier, nisu në Green Coast. Thuj. E ke në Fier, o vëlla. E pa aty të rrirë, do shkoj do gjimoj atë, unë rrët karim di. Po pse, o vëlla? O e më zë, o Kaq bablo. barbon, o. Mama, ishin thjesht fishek zjarri. Ore, no problem, mama ishin fishek zjarri. Qa i the atyreve ti kur të morën peng? Thash, ai thash, i thash. 1500 veta, i nisni sa patligjana. Sa i keq, mos u shtrëngo se më duket se këtu marr shkarin kur bën ashtu. Kush, unë? E Jo, zëri si po e ke. vetëm po rri qetë. Aman mos u shtrëngo se kam frikë. Në Fier e ke diçka ti që nuk qasesh, ore? Aman nere se kur Nga bësh diçka, ti nga egër diçka ti, ke sikur shpëtuar ta ti që nuk karin. qasesh në Fier. Kur bësh si egër ti mendoj sikur të marrsh karin. Kam frikë shumë. No problem, rë. Po unë dihet unë sa kam bërë e qa kam bërë, po ti një gjë e ke që nuk qasesh në Fier. Qa ke bë ti? Ke vjedh shtëpia bari, ke vjedh Jo, ta po nuk legena, kam s'ke nuk vjedh në shtëpi ik vjedh bari. në gangster. A do ta them unë i gangster që ka shtëpia bari, ik vidhe. Kush? Ta çajnë rondelen, Ma fuj, ik ma vidh fuj, gangsterat, ke vjedh bythshira Kush? Bë, bë, tjere. bë, faleminderit. Ke Kush, vjedh kush, legena kush? tjere. Ke Më ke tregon bë ndonjë gol shtëpi. bythshirave ti, s'ke bë gol në Ore, çuni a do gangster. veshin çik në Fier Të se na mushin në pluma, të derdhin pluma. Ke Ore, vjedh nuk duhet ropshima përmend, ore, rrugësh njerëz, tjere. Po më shkruaj të avion privat, avion privat. Nuk Ore, duhet ke të jetë vjedh pjesëtar pidhe të ropsha shtëpisë. tjere, s'ke vjedh çuna me emër se të Vetëm po derdhin më bëhet nga pluma. anë e vuratës, ore. Ke vjedh ropshima ti. Po seriozisht do. Ata që ke vjedh janë vari karsa, s'janë burrar. Okej, po qa ke nga Fieri? ore? Po me Fierin s'kam asnjë gjë, respekte me Fierin. Po pse nuk qasesh në Fier, vëlla? Qa ke? Hajde ti në Tepelen. Ku është Tepelena, vëlla? Unë se di ku është Sa Fieri. kalon Fieri në Tepelena, Tepelena? vëlla. Sa kalon Fieri Gucci? Sa kalon Sa Fieri. kalon Fierin Gucci. Levan Tepelen. Një njeri që vë be djalin e vet për TikTok. Hajde, hajde në Tepelen, fus Salvatorin të byqa. Hajde. Come on, guys. Hajde, hajde. Hajde. Ke vjell bytëshira ti, ke vjell ca çuna, vari karse, ju ke marrë shtëpitë e barit dhe të ka ju vetja në qef. Hajde vjelli e ca çuna që njoh unë, hajde vjelli. Ke ndonjë dashnor andej? Hajde, hajde. Hm? Ke vjell bytëshira ti. Kur po takohen në herë bashkë? Nuk ngjohesh, çuçi. Çuçi. Ky pit kuqe, koz. A thu pit kuqe ky? Sa i ka ra fama të shkretit, ka ngelë me 50 veta live. Ik markar. Ka shku don ky kari. A kar, a kar. Vit, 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 vit. Vit, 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 vit. Vit, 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 vit. Vit, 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 vit. Vit, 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 vit. Vit, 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 vit. Kalo paranoja. Vit, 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 vit. 15 fitore. Po me profesorin, si i ke punët? Ta shqim bythën e. Mos kujto se të ka fal profja. Vit, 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 vit. Ore sort. Si e nxjerr orën, qasme sikur qa ka kari. Do me los prapë. Vari karin të kapim në i lek. Zhyt me borxhe barboni, rëp do me la borxhet e shpenzimit. Do t'i laj. Prandaj përmend djalin tënd ti për një TikTok. Unë e përmeni djalin për ç'a du, po ty të kanë shim mbyth më duket, prandaj e bë budall. Të kanë fut karin mbyth. Kanë shim mbyth Gucci. No way, kari mbyth. Oh man. Jo, më karin të bytha. Të kanë shim mbyth. Po presim pak në Fier vëlla, ç'ne nuk po del. Nga ngër kari. No way man, kari Ore mrena. vetëm dil një Oh, xhiro man. në Fier, Oh man. marrë. Oh man, no. Na doli njëri që e ka emrin Kaposhi, duan të takojnë nga blok 13, po Kozaku ka frikë nga bloket, vetëm shkon Fier vëlla. Blok Vaj, ky 13, nuk e di na i bie as. ky ishte ai fantazma Londrës. Ore pse nuk u qaset e burgu Fierit vëlla takoj shokun. Do kthehet prap fantazma. Po Fantazma pse re që Gucci ti sa dole re vlla, je djalë i mirë, jo me rën prap në burg. Po jo Gucci, ma ti ke tërat mirat para. I ke kurvë se ma mirë e ngoj për një çik famë, re, që si Ore, mbyll sytë, re. ore ty të kanë shinë mbyth më duket e shoku, pra ne je bo kaq kar. Të kanë shinë, Buçe. Po më jo duket se të kanë Gucci, shinë. unë bëj intervista, unë jam Ore, influenca, unë jam bërë ty e di kur ti ku famë, që kur të shinë mbyth ta morëm Ti famën. përmend djalin e Hëngre vet karin, për çik hëngre TikTok, karin, po, po po. mirë paktën mbyth Rëp s'jam ti, shinë. e di një gjë kam kuptuar te ty. Ti vuan nga skizofrenia, e di pse rëpt. Ndonjëherë të kam pa live se nuk kam qef me hy në muhabete familje, të tërë kemi pa live rëpt, e shumë çuna e kanë shkruajt, edhe djalin tënd e shikon sikur je me dyshime, a është imi apo jo rëpt. Të Unë tërë ta ta shi kemi parë familjen, si në kush ta shi mamin, ta shi motrën, O e e sha ta sa shi tan duash, po të rrasën. kemi parë, O ti ti vuan nga shi rëp, sëmundje, po o ta them pjedh një rëpsh. gjë. Y Po ta qifsha them, rëp, po ta them y një gjë, nuk qifsha kam faj rëp, grat, nuk y kam të faj grat qifsha e gocat motrën, y që të je qifsha barbon. rëp, të pjedh rëp, Nuk të kanë kam faj qinë mbyth. gocat që bien Të kanë viktimë shi, rëp, or të kanë sepse qinë mbyth, o gocat ta nuk kanë faj shifsha kur lidhin familjen, o jetën me rëp ndonjë shim. djalë, Edhe ai djali është pak si ty. Anzon, o të shifsha Po familjen, ti të kanë ke shi dyshime mbyth. në vetvete. Ty të kanë Unë shi, ta besoj shi dhe një mamin. njeri si Mama, ty që fishek përmend zjarre, do qi mama. do Ta qi, shi atë besoj mamin, se ka jo, ta qef t'i shi dhe bjeri grun, vetvetes nga ke dhe atë mbrapa. grun, ti ke dhe fëmin, mos shaj dhe fëmin me të shi rëpt edhe fëmis, po ikë se të shiva motrën, mos përmend Okej, fëmin. u preke Të të mos shiva qa, rëp. mos qa, mos qa, Ikë se të mos, shiva mos rëp, qa, ty qifsha grus në fëmi mbaje se çat veten kesh atë ti ju kurvë. shi motrat. Mos qa, Pjedh motra, si të kurvë, përmendesh ta mbaje shi veten dhe atë fëmin, po ikë se të shiva rëp. Mos qa, Pjedh motra. mos qa, Dili të jashtë të qiri shiva qa rëp ty e veten. fëmin tat. Pjedh motra, të shifsha dhe babën në varr, sa harrova me të thënë. Prita fus pak, ti ta shi dhe babën në varr. Ta pshurri të shifsha motrën. Se harrova me të thënë, ta pshurri dhe Po babën në i varr, ka t'ja bëj bëj plaku fshim tat, djalë mos qarë, pse s'ka babi faj tat, ja, femra, plaku tat, nuk ja, ka faj plaku tat, femra që lidh jetën me plaku tat barbon ja si bëj ty, shurrën mu te e varri, dyshon plaku ti a tat është ja bëj fëmia shurrën mu jot apo varri, ja jo, shirë. barbon. Plaku Shiko e, tat ta shurrojmë shi varri, sa ja të shi vogël e ka motrën. bibi lukun Po rëp ta të shurroj shtëpia. plakun. Qa kartë vogël Plaku rëp tat, të ore shtëpia. plaku tat ti shi rëp plakut në varr, shkoj ti dhjesi plaku tat mu në varr, ja ta bëj shurrën mu te varri plakut, ta shi plakun në varr, o rëp Na, shirë. kozak. Po të shifsha familjen, ta shurroj babin në varr, ta shi babin. Ti dhjes babit si për varrit, të shi rëp, ty dhe babin. Ta shurroj babin te varri, të shifsha motrën. Shiko nisi lojën, Po të hape shifsha lojën, hape motrën, lojën, hape. a i ka pjedhë Hape, rëp hape, shalore merr ta, një po të lojë, shifsha merr një lojë motrën, la bo. pjedhë. Ore, Që, nuk ka mirë. faj femra. Po Me, me, mirë, a e kapeni ti, një sekond këtë. a e di Me, që me, ta me, shurroj dëgjoni një babin sekond. varr, o të shifsha rëp. Nuk kanë faj Plaku tat ja grat bëj, e plaku femrat që tat ja, lidhin ja jetën bëj me shurrën barbona varr, ja si ty, shirë. që Po dyshojnë që e pjedhërosh. kanë fëmijën e vetër. Ore në gjo, Nuk plaku kanë tat faj ja shi femrat që je familjen. Të barbon. qi, të shurroj Gocat babin nuk varr. kanë faj nga tipa si ty, Të rëp, që je shurroj barbon. babin varr, o të shifsha E rëp, mos ke më fajin çoloj. vet. Ta E ke shi fajin vet, racën, vetëm mos t'ja bëj. qa. Plaku tat, mos Mos ma qa, çoloj, atë shifsha mos rëp. qa. Shko pak te fieri. O, do ike te Shko një plaku, jo, çik te fieri. do ike ti dhes mu në varr, Shishe si plaku i bën tat. duart rëp si Kam për elegante. Kam Shishe për si t'ja i bë bën duart mutin, si mu te kuçk varri, rëp plaku te tat. shtëpi. Shikoj, shikoj rëp. Në gjë. Shikoj, shikoj si i bën duart rëp. Ta dhjesi babin në varr, o kar. Shifsha Qa ka? rëp. T'ja bëj shurrën Okej. plaku tat mu te varri, ja shifsha rëp, po Okej. s'ja bëfsha. Ikë se të shiva Okej. motrën. Dil në fier. Të ikë se Se të s'vetëm pjedh fier. motra, ikë se të Se shiva s'vetëm rëp, fier. ikë se të shiva Se fisin s'vetëm pjedh. fier. Shi si ma çelojnë, qa pjedh motre çuni, Se yt a i fiton një shifsha. lojë rëp, je i fortë ne, fitoj Yt një lojë. shifsha racën pjedh sa Ato njeri e pa paguash fytyrë. keq rëp. Do e Do ta paguash shi keq. familjen, do ta shi Rëp fisin më shtëpi edhe pjedh. Gjestit ja bëre një të ngjërë, O, pastaj do, doli o kam për ta tjetër shurru shavës. plaku mu më varr, dhe ikët e varrit dhes si për varrit, ja Okej. shirë. Angjë, Vetëm dil ikë me se të live shiva hapur. motrën, dhe mos Vetëm e dil me përmend më live fëmin hapur. tim. Dil me live hapur. Ikë se të shiva rëp, rëp shim. Dil me live hapur rëp, të di si të vinë sh. I ka të shifsha motrën, rëp shim. Shajti fëmijën rëp pjedhi motrës. Që mos me ja shajt plakun, atje i djeg më shumë aty te varri plakut. Se mos më djeg më sha fëmijën ai pjedh motrën. Kam shavi fëmijën, po ja shi plakun mu më varre, di ku e ka, ja shurroj, ja shi rrasën. Pjedh motrën. Tu më shajt fëmijën pjedhi robe. Ja shi fëmijën ku e ka, se ka ai fëmijë, ja ta shi fëmijën në pjell. Rëpshim, më të paktën kam çuna, po ti ke goca të shifsha motrën. Motër shim çuna, të shifsha rëp në gojë. Se si ma qo live-in pjedhi rëp. Mua sonte, përballo me mua sonte, po zgjat ky muhabet. Nuk ka faj goca jote, ke E faj ti. shajte, i kërë, mos ma qo me live-in se Ke do të shajmë faj rëp. ti që je barbon, nuk ka përballoje sonte këtë muhabet me mua. Ti Jepi do fund famë, deri të në fund. shifsha rëp, ti do famë. Ore jepi fund këtij muhabetit me mua sonte. Mirë, vetëm kaq, kujtohet kur kanë fut karin te bytha? Hajde përballoje Ikë se të këtë shiva muhabet me racën, ti mua lëshë. sonte. Qa sonte pidh rëp shmuti, do famë ti në kurriz tim. Ama ju a u Audienca, audienca, fama, fama. Ja ku e keni famën.